За ушун чекара. Си шуй дита. Привечес такима. Это не. Тут мир. Сегошкен тун. Мир. Катакова. Катакова на Никола, там на Маргарите. Саш Юга, да, за мене на Мирина. Тани, привече Андреолич, си гуши на Кодино. Аниса, ме джи джива социали си ме гуита. Па не е не диме, не умете ме чудо шпи бе тусе, не ави ни копия, те чудо ти тува ищи. Те чуем, не, ни, јо пропани, те чуем, пре ефект, библиотеки с комуна, за пункта школа, да ги. Шум, шум, бубе. Рено, как те иди, може, не, прече вас. Falenderoj shumë. Ne kemi një projekt ngjashëm këtu tek Kalaja e Tiranës. Ishte prapë një, them një qarshi, një zonë komplet e degraduar. E sot është bërë një nga zonat më atraktive me restorante, nuk gjen vend ku tulesh. Kështu që në fillim kur ta fillosh punën do të thon mos e prek se kjo është trashëgimia, po po se prek s'ke për ta ndryshuar. Po, fiks, fiks. Edhe ja kam funksionim vetëse duhet. Super, super. Po është diçka që ngjelet. Është diçka që ngjelet. Është pjesa vjetër e qytetit, ne bëm pazarin edhe Kalan. I quajtëm kështu si projekte modeste, ndërkohë janë bërë më suksesshëm sot. Dua shumë që të duroj saatin e Tiranës. Edhe si shenjë e kohës që kemi kaluar bashkë, që jemi njëo. Nuk e di ka dhurat më të shumur se sa kohë. Se kur njeriu të ka dhënë kohën, ka dhënë një copë jetës vet. Kështu që për gjithë ato kohë që na kanë ato jetë që i ke dhënë në Tiranës, dua shumë që të kesh një hapësirë ndoshta në zyrën tënde. Dhe sa që ta shohësh, të kujtosh që është koha për të kthyer prapë dhe për të na vizituar më shpesh. Faleminderit zot Rivelia, unë jam zakonisht shumë emocionuar edhe nderuar të marr këtë vlog. Fillova dhe detyrën më të vështira ku më the edhe takimin e parë, po pritën që më bëre herën e parë në kuadër të lëndë bashkive, më ke dhënë forcë dhe tani më shkon gjithçka mbar dhe uroj të përfundoj edhe mandatin ashtu, si që keni bërë ju deri në këto momente dhe uroj dhe në të ardhme. Më vjen shumë mirë dhe një nga gjërat që ne duam të bëjmë dhe që kemi diskutuar sot përveç se kur japim ato ndihmë në rast të emergjencës që është detyrim, nuk është dëshirë, por është tamam detyrim për vëllezërit dhe motrat tona në Preshev, por ne duam të vazhdojmë me disa projekte, duhet të vazhdojmë me projektin e parkut qendror, projekt ndoshta një festivali të muralëve, idenë e një festivali ose panajiri të librit. Ne do ftojmë delegacionin nga Preshevë për panelin tonë të librit në Tiranë, për shoqatën e botuesve. Shohim aty modelin dhe pastaj e replikojmë në Preshevë. Dhe besoj që nëse e mbushim me këto intervenime urbane dhe me këto aktivitete, realisht kemi kaluar nga fjalët në një bashkëpunim konkret. Dhe me zi presë që vitin tjetër që ne do jemi kryeqyteti evropian i rinisë, kemi sa më shumë dhe djemë dhe vajza nga Preshevë. Jo vetëm për të afirmuar talentin e tyre, por dhe për të binjakzuar. Ideja që kemi me një shkollë, për të marrë përvojat nga ju, si përvoja që keni, jeni shembull në rajon, dhe jo vetëm në rajon, po dhe në Balkan, kështu që ne jemi të privilegjuar të kemi një bashkëpunim, kaq të ngushtë me juve. Të uroj shumë sukses, është gjithmonë kënaqësi, shumë faleminderit.